Ekspertë nga rajoni, të cilët prej vitesh kanë implementuar procesin e Bolonjës në institucionet e arsimit të lartë, janë bërë bashkë në një takim në Tiranë për të diskutuar në lidhje me këtë proces dhe për dinamikat që po përjeton arsimi i lartë në përgjithësi. Të gjithë përfaqësuesit e këtyre vendeve janë njësër vende që marrin pjesë dhe organizatash ndërkombëtare janë për herë të parë në Shqipëri, që kanë mundur dhe të shikojnë nga afër edhe universitetin. Është një nga eventet që po hap një periudhë të re, do ketë njësër aktivitetesh në vijim deri në maj 2024, për të promovuar dhe për të çuar përpara gjithë objektivat e procesit Bolonjës. Arsim cilësor dhe konkurues, si dhe për afrimi programeve të studimit me tregun e punës, kanë qenë në fokus të diskutimit të akademikëve dhe ekspertëve nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut dhe Mali i Zi. Sfidat kryesore janë cilësia në mësimdhënie, janë internacionalizimi dhe realizimi disa objektivave që kanë lidhje edhe me dimensionin social, gjithë përfshirjen e studentëve, që na mundson që të kemi njerëz të përgatitur, të aftë për të përballuar sfidat e ekonomisë së vendit, por njëkohësisht që të jenë edhe të lidhura me nevojat e tregut të punës në Shqipëri. Arsimi i lartë ka qenë dhe mbetet një çështje kryesore e hapësirës evropiane. Sistemi transferimit të krediteve dhe diplomat më të suksesshme të njohura në Evropë bazohen mbi atë që quhet procesi Bolonjës, i cili është sistemi i famshëm 3+2.